Orges Shiaku mund të jetë artist shumë i njohur dhe biri një piktori të madh si Sali Shiaku, por kjo nuk e ka penguar që djali të tij të mitur ti mësoi dhe këshilloi përdorimin e thikave dhe armëve të zjarrit. Në këto foto, shfaqet i mituri teksa pozon me armë, me gjasa i fotografuar nga jati. Por 16 vjeçari merrte thika me vete edhe brenda shkollës. Agjentët e komisariatit numër 3 në kryeqytet po e hetojnë në gjendje të lirë, ndërsa baban e tij e shpallën në kërkim. Fillimisht, Blut morën informacion se një grup shokësh në shkollën Lidhja Prizrenit hynin dhe dilin me thika dhe organizuan një kontroll të befasishëm në operacionin Around, nga i cili rezultoi se vetëm djali Orges Shiakut kishte me vete dy të tilla. Policia nuk e la me kaq, ndërsa në kontrollin e shtëpisë së babait të tij, në një dhomë që shërbente si studio dhe ambient për të fjetur, u gjet një arsenal i tërë me armë zjarri. Bëhet fjalë për 6 armë në total, pushk, shotgun, armë sportive, armë gjysmë automatike, sasi municioni luftarak të kalibrave të ndryshëm, 2000 e prerse, si dhe 2 paltarga. I mitri u tha hetuesve se armët ishin të babait, në shtëpinë të cilit shkonte shpesh pasi vetë jetonte me nënën, për shkak se çifti ishin të divorcuar. Policia i gjeti 16 vjeçarit 10 foto dhe video në celular, me të cilat kishte pozuar me armë zjarri brenda ambienteve të shtëpisë, ndërsa kanë dyshime të forta se babai i tij e shtynte në përdorimin e tyre. Orges Shiaku aktualisht gjendet në Zvicër dhe është shpallur në kërkim nga policia për armët e gjetura në shtëpi dhe për fshirjen e të birit për përdorimin e tyre.